prej Tiranës nuk do të ketë fjalinë politike, do të jetë një protest ndryshe. Muris, çfarë duhet të bëjë opozita në këtë situatë? Shqyqyr që s'ka fjalinë politike, o qim, sepse të tjerat unë i kam qytë të tubime para elektorale. Unë vjetë jem me shumë ropë tjerë dhe qindra e mire demokratë me çdo cepi Shqipërisë, edhe dëgjojmë atje këtë fjalën e ka Myslimi. Mas Myslimi Çimi, flet Albani, flet Ranafilje për votat e dy kutijeve që mungojnë në atje. Unë nuk vit dëgjoj fjalime. Pra s'kemi pas asnjëherë protest. Pa fjalime dhe prap sa kohë që e fton një subjekt politik, nuk është e mirë fill protest. Protesta dal prap tek qytetar. Duhet jetë jashtë dirigjimit politik. Protest bëjnë francezët kur djegin flak Parisit. Grekët kur zbresin me bishta lopata në Pire dhe i hyn Athinës deri në Kifisi. Bëjnë rumunët që i morin deputeti edhe në kazan plena. Bëjnë serbët që i hyn kuvent. Një pyetje. Dhe unë pres... Një pyetje. Një rastin konkret, Shqipëria, me këto çfarë tham këtu dhe çfarë po shohim, realisht po rrëshqet drejt autokracisë dhe po vendoset në diskutim pluralizmi. Rasti sot. Pra, në momentin që pluralizmi vendoset në diskutim, zhdukja e tij, a mund të ketë thirrje për një protestë politike? Unë personalisht ftoj shqiptarë dalin si na dhe ishin kundër regjimit të diktaturës pasi u pushkatut Çaushesku. Jo për Sali Berishën, as për Myslimurrizin, as për Flamurin, as për Ervinin. Dalin për këtë që sapo thatë ju, që opozita nuk shkon dot më të flas atë që ditë flas ajo, për të tregu shqiptarëve vlen apo nuk vlen në zgjedhjet 2025-s, dhe për të mos u bëm ai Rama mret. Sepse kur nuk i vëshëllen Rama ndërkombëtar, ta heshtin. A reagu ndërkombëtar për mandatin e Gjaxhkës, që thanë keni shkel hapur kushtetutën dhe keni bë penges, funksionit e që ka së kushtetutë, se nuk e epni. A, si vëshëllen fare, raki trans me leka që, në me Godigali tjetër, pra shqiptarë duhet dalin për vete. A ka, s'ka rotacion, unë i përkas atyre që nuk them që më datë 8 vjen për dejan për shtetë, unë. Kam drejtuar 5 vjet i degë lokale, numrin 6 Shqipëri, degën e Lushnjës. Çdo protestë i thoja, misioni jonë kjo është. Opozita është misioni i vështirë për fisnik. Sepse du të regosh që je shumë ndryshe nga e që është pushtet, që do mos nga kyllu e pushteti që s'ka lanë zullum, pa bënë në këto 11 vite. Dhe ftoj çdo shqiptar, pavarësisht e ka qef apo se ka qef, këtë kolor ftyrash që sot janë tek opozita kryesore. Dali për vetët dhe gjej artificë, ta gjej opozitë më të mirë se ne deri në 2025, por vetëm mos lejoj kthimin e komunizmit prap, dhe ta çoj Shqipërinë në dorë të këtyre që bëjnë klerin, çojnë vëllezër me charter, mjellin drog, shesin drog, kanë kap drejtësinë prej fytit, tallen me shqiptarë dhe ju vjedhin lek nga xhepi çdo ditë dhe pensionistëve 780.000. Është nuk ka ma ajo sadizëm. Ti thotë, për 11 vite unë ta kam rritë 4 brisë qeroje. Pra ata që rruhen, se tre qare e këtyre nuk rruhen më fare, i kanë kalu 85-90. Kështu që dalin për vete. Dhe këte lojnë të frymë me mlefi, ta kenë me qarë do lojnë palaqo që t'i vion nga e që fletë. Ta fillojnë nga unë. Nese ne është pushtetë, edhe unë këthejmë si këta, flakën, hunzëm, benzinin, dajako, si këta mu. Si rruhen dhe të mësë njojnë asë një bizbikë, jeshtë një folës. Nuk përfajsojnë komët e tyre. Vërtëtuar që bëjnë aferat pista me pushtetin, që heshti pranijet e Bangladeshit, që blej vilën dy fish më shtetë si që kanë blej biznesmen shqiptarë, në emër të BES, atje ke Zamiri, që nuk bëzajnë për kanabizimin, që nuk flasin për lidhët e politikës me krimin, dhe që shqetsohan shumë që pse u dojnë ca karriket rase atje, që nuk i pytë Rama për mandat në Gjaxhkës, që si pytë për drejtsinë se i thot e ka po partijës e liste, jo Amerika, që i thot jurikimi tim duke si sekretarë partije, e dhe të ka po Fatmir Gjava, jo ju, duhet dalin për vete. Dhe realisht, Shqipëria nëse nuk do të ketë nervë për tejt që ka përcehet protesta, për tejt antarësisë së PD-s, pra për tejt 20.000 antarëve që ka opozita. Pra nuk është halë vetëm qytetarë për opozitarë. Aroganca, hajdut leku, harbut leku, jikja me gomonën angli, unë nuk besoj që i ka përzjetë kë. Ka plot mo, edhe njerës që e ka vëtur i herë, dy herë, amu për që njenë, të dhënuar, të vjedhur, të mashtruar, të përbuzur, me shqenë fytë nga, ju thrasim, i kushej tret po ta kesh në punë, thonë, e ti mund, ka shumë mundësi ki nuk fletë me te. A i thotë, kej në duket nusën e kushej dytë punë suse, apo kej infermerja, hapsyt, kej listë në votave, duhet dumë për ne. Policisë ju ka po thirë republikishë këmë. Lini ka pelet dhe mas ditë e bëni fushat për përse, në zgjedhjet e 2000, 21-shit.
Kështu që në këto kushte shqiptarë duhet të reagojnë. Unë e them me humor, mos bëjnë tjetër gabim që nështë të bëmë bel erë 25. Njësë pas dhe më gjepa talësh, kur i thamë po vjenë veri nga Elbasani. A i thushë po vjenë Dylberi. Po Dylberi po shkatoj atë natë pa hynë Tiranët e atë edhe i zetë rrëdhit aristokrat, pasonik dhe emrat të jonë në Tiranë i futiplumit. Kush ishte ky? Po të përmena i emrë. Dhe më gjepa njësë pas. I nga burrët e pasonik Tiranës atë eshme. I thoni po vjenë Enveri po hynë Tiranët, vjenë nga Elbasani. A i thushë po vjenë Dylberi. Pra, nëse heshti vetëm delet ku shkojnë ke kasapi, nuk flasin për një tjetër. Shtyrja e qafës ose atë që duhet mu, për di unë nuk besoj këtë të vinë këtu, as tajlandez, as afgan, as të bektashit e shtetit ri modern, as iranian që të shpëtojnë Shqiprin, nëse shqiptarët heshtin dhe pranojnë qizmen e arrogancës e këti pushteti. Ndaj dalin atje, për mu jo për rotacion, për dalin për vetë vetë. Dalin për 10.000 lek drita që i fustën burë, për talen që u bënë me qatit, për mojën e pranëve që e u jep 10 vetëm gjithsej si investitor strategik, për talen me pensionet e mëra. Për qenë korekt sot, po t'i shaun në opozita. Më nuk dhe se gjemi pushtetit. Sot opozit vendimarëset, jo opozit në opinion. Sot nuk është më qeshtje e qmimit asë të kilogramit të domatave, asë të qumshit, sot është qeshtje demokracie. Rizikohet, si jemi pluralistë. Sot është qeshtje demokracie. Pra ne po dhemë. Sigurisht ekonomia është rëndësishme, por ekonomi pa demokraci nuk e. Sot rrezikohet diçka shumë më shumë sa më shumë sa është sillje jetore në 90-s. Ento. Rrezikohet Gjeneza. Pra, se këtë do thoja që të ti. Nuk do të ishte leitmotivi i spotit të rotacionit, do të ishte demokraci. Të është demokraci. Të drejta politike. Sot opozita po të deli, dhe kjo protest u nxit nga arrestimi i një deputetit të opozitës. Që të sënon demokracinë dhe pluralizmë. Që të sënon demokracinë minimalisht, shkerje e drejta më minimale të njeriu. Dhe aqë më të evru, kjo është politikan. Vjen nga përjashtimi i deputetit të opozitës. Vjen nga quarja 23 deputetit të opozitës në SPAK. Vjen nga arrestimi i kryetarit të opozitës, nga arrest në shpi, arrest shpije pa asi fakt, pa asi provë. Pra, to janë, këtu flasim për demokraci. Një lojë si një deputetëve në 27. Tu flasim për... 58, më ka qenë. Tu flasim... 27. Një lojë si një deputetëve. Tu flasim për një opozit që është detyruar të mbrohet nga një agresion